Volejbolli shqiptar i femrave këtë fundjavë luajti javën e 5 të Kupës së Shqiprisë. Vllaznia Shkodrës e dhajtuar nga trajneri Dorian Tafa priti mbrëmjen e së shtunës në Pallatin e Sportit të Utën e Durrësit. Vllaznia luajti në këtë ndeshje me volejbollistët titullare, ndërkohë që kanë munguar 4 volejbollistë të tjera të moshës 20 vjeçare pasi janë grumbulluar me kombëtaren. Skuadra kuqeblue nisi mirë ndeshjen, ku edhe pse pati jo pak rivalitet gjatë setit të parë, ky set fitohet nga Vllaznia në shifrat 25-22, ndërkohë seti i dytë duhet të thënë se ishte më i bukur i kët ndeshjes dhe kjo përmërit të volejbollistëve dursake, të cilat bën një përmirësim të lojës deri në pikën e fundit, madje befasojnë ku në pikë shtesë arrin të fitojnë me shifrat 24-26. Humbja e këtij seti shkund volejbollistët shkodrane në kohën e shkurtër që kanë në dispozicion gjatë ndërrimit të fushave të trajnerit Tafa e pozimet e radhës dhe kjo pasurua mjaft mirë në fushën e lojës duke bërë që seti i tretë të ishte i Vllaznisë duke fituar atë me shifrat 25-20. Pas këtij seti volejbollistët shkodrane duke qartë azi që janë komanduese të fushës së lojës, ndërsa e kundërta ndodh me mikeshët nga Durrësi, të cilat nuk arrin të përballojnë forcën e skuadrës kuqe blu, që këtë set të katërt e fiton thellësisht me rezultatin 25-14 dhe të gjithë ndeshjen me rezultatin 3-1. Në 5 ndeshje të Kupës së Shqipërisë Vllaznia ka fituar 2, ato kundër Mirditës dhe Teutës dhe ka humbur 2 me Skënderbeun dhe Partizanin, ndërkohë që ndeshja e transfertës flamurtare Vllaznia nuk është zhvilluar. Për javën e 6 të Kupës së Shqipërisë Vllaznia do të udhëtojë në kryeqytet për të ndeshur me ekipin Club Albania.